Sot pasyra është pa diskutim krejt tjetër. Kush e diskuton këtë fakt, ose është pjesë e pandashme e autorsisë së asaj tabloid vjetër, ose nuk di çfarë flet, nga padia, nga likësia, apo nga dy e bashkë. Padia dhe likësia janë sot përbërësit kryesor të karburantit debateve politike dhe mediatike. Kur linçimi I tjetrit dhe shpërfillja përbuese e fakteve të pafavorshme për qëllimin e linçuesve e kanë bërë vërtetën si një gjysmagjen, shëmbëtyr të gënjeshtrës më të madhe. Por nuk është qëllimi im sot këtu të bëj dallimin mes forcës së qeverisë dhe forcave të vjetra keqeverise, sepse më mjafton që këtë dallim, si dita me natën, e bëndë dhe bëj përsëri me votë, shumica absolute e njerëzve zakonshëm të këtij vendi. Vendosja përballë e dy tablove të Shqipërisë me një dekadë dhe mes të tyre ka rëndësi vetëm për ta parë sa më objektivisht kontekstin e sotëm të përpjekjes sonë, si dhe për ta kuptuar sa më drejt nevojën e një dallgje të re reformimi në funksion të procesit të shtetbërjes europiane të vendit tonë. Kolegë dhe kolege, kjo forcë qeverisë, Partia Socialiste e Shqipërisë, është për një dekade në luftë për ta bërë Shqipërinë një shtet real dhe të respektuar botërisht. Ku mirë qeverisja dhe sundimi I ligjit të arrijnë nivelin e një vendi antar të Bashkimit Evropian. Askush më parë, asnjë forcë me peshë në hapësirën e pushtetit politik. Qysh prej shkëputjes Shqipërisë nga perandoria otomane dhe ngritjes së flamurit pavarësisë shtetit shqiptar në vitin 1990, nuk I ka hyrë detit në këmbë për ta pavarësuar drejtësinë nga vetë pushteti politik. Askush dhe asnjë. Prandaj edhe asnjëherë askush I ka qenë pjesë përbërëse apo zgjatimi I pushtetit politik nuk është fetuar, gjykuar nga një drejtësi e pavarur, siç po ndodh. Dhe krenarinë për ardhjen e kësaj dite, vetëm falë kësaj lufte vendimtare për Shqipërinë, që ne Partia Socialiste e kemi hapur dhe po e zhvillojmë për 10 vjetësh, nuk na e mohon dhe as na e merr dot askush. Pa forcën udhëheqëse, guximin dhe vendosmërinë e Partisë Socialiste në këto 10 vjet, sot nuk do të kishte rilindur besimi I shqiptarëve tek drejtësia. Nuk do ta kishte Shqipëria sotme asnjë shans që ta shihte atë rrëzimin e monumentit më të shëmtuar të trashëgimisë. Announced on the Russian Defense Ministry's Telegram feed, the Kremlin says it has begun preparations for drills for the use of non-strategic nuclear weapons. Gjurma jon histori nuk do të varet vetëm nga kthesa e ndryshimit tërësor ku e kemi futur shtetin shqiptar, po do të varet nga sa më tej akoma. They talked about the will and even the intention to send armed contingents to Do ta bëjmë të Ukraine pakhyeshëm këtë progres të NATO dukshëm soldiers against the Russian me army. sytë sotmes, This is a whole new por level of escalation. asesi It's të mjaftueshëm unprecedented. për sytë Last week in the British newspaper The Economist, the French president Kur I solla më parë reiterated his tablone openness to frikshme sending të troops to vitit Ukraine. 2013, If the nuk Russians were to desha go and as të break them, through the front lines, as if there were të Ukrainian requests, të which is not the case mendohet today, se we ne should e kemi legitimately ask mundur ourselves the korrupsion. question. An idea he had already expressed in February, which was Ne dismissed vetëm by jemi many of futur his European dhe counterparts. jemi në mes But të today, një some lufte të countries like the vërtet, UK are reale, changing their tune. të According to the British stërngatruar Foreign Minister dhe David të Cameron, stërmundimshme missiles me supplied to korrupsion. Ukraine by London could be used to strike Russian Ka një të territory. vërtet madhe të mes, Another escalation that has një angered fakt Moscow. shumë kuptim plot. Pikërisht pse e kemi me të vërtet, jo me gjasme të luftë, ne nuk e kemi mbajtur lëkurën tonë larg zjarrit të saj. Jo vetëm I kemi hapur rrugë krijimit të një gryke zjarri të re, të cilën shteti shqiptar s'e ka pasur kurrë,
prokurorisë dhe gjykatës speciale kundër korrupsionit, po edhe ja kemi hequr vetes tani më me ndërgjegje, guxim dhe vullnet të pagjendur ndonjëherë më parë çdo mundësi kontrolli politik të shënjestrave dhe të goditjeve të asaj grupe zjarri. The hot topic of the summit, security and the war in Le të thotë çdo kushdo që nuk do ta pranoj, por sot drejtësia vepron mbi pushtetin politik e pavarur nga pushteti politik. This just hours after President Vladimir Putin ordered nuclear weapons drills me in forcën e response to what he shumicës sonë called threats qeverisë from the West. I kemi hapur rrugë dhe furnizimit special me municion të asaj grupe zjarri. I kemi vendosur drejtësisë në dispozicion jo vetëm një kushtetut dhe një hapësirë ligjore të qepur enkas për këtë luftë. Kushtetutat e BE-s nuk ka trupa speciale, nuk ka trupa ndërkombëtare monitorimit Reaffirmed China's willingness to play a mediator role, po edhe saying një it hopes buxhet the warring pagash sides can resume që si dialogue. askund në Europë është mbi hierarkinë e pagave të të gjitha institucionet shtetërore. Drejtuesit e organeve speciale të drejtësisë qëndrojnë në majt piramidës pagave të këtij shteti, më lart se sa maja më e lartë e hierarkisë shtetërore të çdo Another top shteti. priority in the talks, the EU's Presidenti trade Republikës. deficit with China, which stood at 291 billion euros last year, Prokurorët dhe gjykatët pressuring Xi to accept janë fair individët global më trade të rules. paguar Von der Leyen said the në të bloc gjithë would not back piramidën e down shtetit from tonë, taking tough measures to protect përbën its pa economy. diskutim Some një member anomali countries refused absolute. tit-for-tat measures, as Por ne China is kemi a key krijuar këtë anomali me economic vedijet partner. plot. Among them are Serbia and Hungary. Dhe për asnjë the two arsye other tjetër countries në botë President Xi is due përveç to visit fuqizimit after të përpjekjes antikorrupsion të shtetit shqiptar me një armë të re ofensive që Shqipëria nuk e kishte më parë. E vërteta është se as korrupsioni në Shqipëri sot nuk është mundur ende si një fenomen shqetësues, as forca jonë qeverisëse nuk e ka fituar ende imunitetin ndaj korrupsionit. In this presidential election in Chad. It's Edhe pse kemi pastruar jo pak nga kanalet e vatrat kancerogjene të korrupsionit të vend, ka shumë akoma për të pastruar. Edhe brenda vetë partisë son, mbetet akoma shumë punë për imunizimin nga influenca e korrupsionit. Shteti ynë në ndërtim e sipër ka ende rrugë përpjet për të bërë që të sigurojë sistemin e mbrojtjes së padepërtueshme nga korrupsioni. Dhe këtu nuk bën absolutisht përshtim as pushteti ekzekutiv. Dikasteret tona qendrore, institucionet e varësisë prej tyre, bashkitë dhe ndërmarrjet e tyre, po dhe agjencitë e tjera të pavarura, përfshirë dhe partitë politike, mediat, shoqërinë civile, biznesin dhe vetë pushtetin gjyqësor janë ende lehtësisht të arritshme nga oferta e korrupsionit. Shpesh janë konkretisht të prekshme nga duart e korrupsionit. Now, India's Prime Minister Narendra Modi has voted early as the country begins the third phase of its massive general election, called for a strong turnout, although he warned that the scorching summer heat could affect that. The world's most populous nation began voting on April the 19th in a seven-phase election in which nearly 1 billion people are eligible to vote, with ballots set to be counted on June 4th. Modi seeing a rare third Armiku ka ende forcë konsiderueshme për të plagosur dhe për të vrarë. Por nga tjetër, ka dhe një të vërtet famoshme. Donald Trump fined $1,000 and warned by the judge in his strongest words yet that any future gag order violations spostuar shtetin nga qendra e protagonizmit, sot era është kthyer në favorin e shtetit, as jurors for the first time heard the details of the financial transactions at the center of the case for payment checks bearing Trump's signature. Monty Francis brings us up to date with the latest there. Që prej 33 vjetësh e sfidon Shqipërinë frontalisht. Korrupsioni mori terren të jashtëzakonshëm në 23 vitet e para të lirës. At issue, the former president's continued violation of a gag order, which he railed against again Monday morning just outside the courtroom. Ndërsa korrupsioni me shpejtësinë e makinës.
Ndërsa në këto 10 vite, ne kemi kryer kushtet për ta kthyer tendencën drejt më duhur. Duke luftuar për ditë për transformimin e breshkës së shtetbërjes në makinë, dhe makinës korrupsionit në breshkë. Por kush e kujton luftën e korrupsionit si një sfidë? Se kush e frikson më shumë tjetrin, shteti korrupsion, apo korrupsioni shtetin, dhe si një histori ekskluzive e represioni ligjor për të kapur individët e korruptuar, nuk njeh as historinë e shtetbërjes, as natyrën e korrupsionit.